Falënderuar veteran të luftës lavdëshme të ushtrisë primërisht edhe librat shumë gëllon Gryka Kashanikut, dëshmorët e kombit. Kështë libri lerave dhe luftës. Lera të cilët na e lanë ata trashëgim ne, dëshmorët dhe veteran të invalid. Andaj, lera e këti libri është ajo që e dhëtë realitetin e kësaj, histori e dëvërtet, histori të shkruar nga gjaku i bje e bje më të mira. Andaj, e përgëzojmë autorin për librën dhe kjo është një dëshmi dhe një dokument që i mbetet historisë të cilët do ta shikojnë brezat derisa historia e shqiptarëve të jetë. Sot vjen mirë mu që një bashkëqytetar ju, një antar i kryqësisë veteranëve të luftës, Hajrul Shkurti, cili ka gjetë mundësinë dhe ka botuar një libër plaka e pa shuar, dhe ky libër bëhet sot për herë të parë në sedinë e organizatës veteranëve të luftës, ato ku ka vendin. Kjo është vendi i gjithë veteranëve të ushtrisë së ndarë të Kosovës. Kjo sall do të shërbejë gjithmonë për njerëz si Hajrushi, të cilët janë gjendje që të punojnë pa u lodh për më shtyp këto libra, për mos më harruaj historinë tonë, për mos më harruaj kaluën tonë. Jam i nderuar që sot prezencën e ju e promovojmë këtë libër të 94 dëshmorëve, po një ditë e veçantë. Sot është 18 vjetori i rënjes heroike të komandantit Hetem Hasaj. Në veçanti e kisha veçu bashkëluftarin tim Musa Zenunin që vazhdimisht si në luftë, në paqë, gjithkon po edhe në kompletimin e këtyre librave o koni pandashëm me mu. Terrorit dhe dhunës, shqiptarët në Kaçanik, si në mbarë Kosovës, liria në kushtoj shtrend, të rënët për këtë ditë, edhe mosha e tyre ishte e ndryshme, por, tyre ishte sa heroike aq që dhe krenare. Vendet të nderit, identitetit dhe krenaris tonë kënë një kodre, në ndonjë lëndim, buz një lume atë ndonjë shkembi. Jeta të rënjve është e freskët. Andrë se madhe taq brezave për të parë Kosovën të pavati dhe ka nga prindrit e tyre. Nga këtu u mërë në hapë. Kudo rrugëve dhe sheshëve të atë dhe oktobit. Diria ndërtojt në heroizma të tyre lapidar me themele gjaku. Tyre është pranë të gjithme. Dhe krejt në fond e përgëzojmë autorin Hajrul Shkurtaj për veprën e shkruar me një përkushtim të madh